Brazila Muslime nga MCN Televizion. Zoti Basha, ju përmendët vetinkun e politikanëve si një çështje shumë themelore ndraftin e propozimeve që janë dorëzuar në kuvent. A duhet ketë edhe vetink të administratës si dy element të lidhur ngushtësisht me njëri tjetrin? Është pyetje shumë legjitime, sepse edhe dikush i trajnuar në fushën juridike si unë, i bërat të njëjtën pyetje grupit ekspertëve, dhe përgjigja në fakt ishte e qartë dhe shtëruese. Detyra kryesore e politikanëve të pastër është sigurojnë që institucionet po kështu të përbëhen nga zyrtarët pastër që kryejnë detyrat e tyre. Kjo tashmë është parashikuar në ligj dhe nuk ka nevojë që këto ligje të ndryshohen. Ajo që ka nevojë është që këto ligje të zbatohen. Që këto ligje të zbatohen, duhet që politikanët jenë të aftë dhe të pastër. Pra me fjalë tjera, administrata shtetërore është në gjendjen që është për shkak korrupsionit politikës, për shkak të lidhjeve të politikës me krimin, për shkak se kanë braktisur qytetarët dhe i shërbejnë xhepit vet edhe xhepave të ortakëve me cilët sundojnë Shqipërinë.